Lulzim Basha është prehur i bindur se në 30 qershor nuk do të mbahen zgjedhjet lokale, pavarësisht deklaratave të kryeministrit se nuk do të ketë shtyrje të procesit zgjedhor, nga Korça ku takua me simpatizant të Partisë Demokratike, lideri opozitës tha se vendi do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Vendi do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Çdo tentativë për të imponuar shqiptarëve një proces të diktuar nga krimi do të përballet me rezistencën më totale, më të vendosur, më sypathembur, lagje në lagje, fshat në fshat, qytet në qytet, kutive tini për kutive tini, gjedhje pashë të Shqipëri në 30 qershor nuk do të ketë. Kreu i PD-s komentoj dhe arestimin e ish deputetit Klevis Balliu. Si pas Bashës, Balliu po bën burg politik me urdhër të Edi Ramës. Klevis Balliu nuk ka qenë dhe nuk është kur me vendosur dhe nuk ka qeli burgu dhe Edi Ramë të trenë. Se ne, bashkë luftetare të ti, partia demokratike dhe opozita, nuk trembe dhe nuk kërtenohen nga një kufon politike që i ka orët e numruara. Klevis Balliu arestua dy ditë më parë në akuzën e prishjes së rendit publik, teksa u konfrontua me policin pasi blokoi rrugën kryesore për gjatë unazës së Tiranës.